një dorë, zëtë, me një dorë. Gara e radhës është lufta me jastek. Para se të fillojmë garën, ju njoftojmë rezultati është 25-10 për Tiranën. Of course. Ndërsa tani na pret gara e radhës, lufta me jastek, çdo round i ka 3 pikë, gjithsejt janë 5 raunde. Okej. E keni momentin Prishtina për të fituar pikë. A ta bëj Cilët pare janë tani ata vazhdim se garuesit? se cili e bojmë, a? Okej, Ti munden pare edhe i tretë, a si do. Kush do marrë i pari? Raundi i Ti parë. është bërë të gjithë i pare. Ju Ai një ti lip kon dhe që grushta. Ermalin pak ma i dobët se ti. Po, urdhë, ja po ke. Ermali dhe Xuxi. Raundi i parë. Lufta me jastek. Ta shohim a do të jetë Xuxi që Loja po fillon për Gati. 5, A, ma nga zinxhiri. Në pozicion, pozicion. Xuxi, 2, Xuxi ma mbrapa. 1. Po, që mos ta vrasim një. Gjithçka është gati, mund të ktheheni në vend edhe një herë. Edhe një herë, gati mund të filloni. E tash mund t'ja nisni, të shohim se kush do të harxoj kë. Mbështetje Okej. publiku. Brother. Xuxi, mos na e merr fytyrën. A është Ermali apo Xuxi që do të rrëzohet i pari? Shohim, Xuxi vetëm me një dorë, Xuxi. Xuxi me një dorë. Ermali e fiton raundin e parë. Andromi? Jo, jo. Mundeni më ndru, mundesh me vazhdu edhe një round. Hajde edhe një herë. Edhe një round, Xuxi me Ermali. Jepi, jepi. Kam filluar raundin e dytë vetëm me një dorë, Xuxi. Me një dorë, zëtë, me një dorë. Me një dorë, mos. Xuxi barazon rezultatin. 1-1. A, të ndru kundërshtori, a?